Nga mëngjesi së martës prej orës 5:30 deri më 4 prill, po në të njëjtën orë, pikat kufitare e Shqipëri-Greqi do të jenë të mbyllura për shkak të protestës nga sindikatat greke. Kjo protestë do të sjellë kufizim 48 orësh të kalimit në pikat doganore greke në Kapshtic, Kakavitra, Ura dhe Shafbot. Policia njofton se nuk do të lejohet qarkullimi automjeteve, autobusëve dhe kamionëve. Do të lejohen të qarkullojnë vetëm këmbësorët, pa bagazhe dhe automjetet që do të kenë emergjenca shëndetësore. Policia e shtetit në një njoftim zyrtar kërkon që të gjithë qytetarët dhe drejtuesit automjeteve që kanë planifikuar lëvizjen drejt shtetit grek në këtë periudhë kohore, nëpërmjet pikave të kalimit kufitar Kapshtic, Kakavitra, Ura dhe Shafbot, të përdorin pikat e tjera të kalimit për në shtetin grek, me qëllim mos krimin e konfuzionit në këto pika kalimi, policia e shtetit kërkon mirëkuptimin e qytetarve dhe të drejtuesve të automjeteve, që janë të interesuar për të lëvizur në drejtim të Greqisë, që të ndjekin udhëzimet e saj. Policia e shtetit njofton se është në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet policore greke dhe do të ketë njoftime të tjera për çdo ndryshim.